e cila ka shkaktu dëme të jashtëzakonshme në dy rrofshe, në rrofshin e jashtëm dhe në rrofshin e brendshëm. Në rrofshin e jashtëm, du t'i dhëmë disa elemente. Para mendoni, si do të del kur të flasim ne tonën në debatin jashtëzakonshëm që e ka thirrë Alianca për Armeninë e Kosovës, çka do të thotë ministrja e punëve të jashtme? Asnjë njohje 4 vjet. Asnjë antërsim 4 vjet. Ka dërguar letër gabimisht te kryetari i asamblesë parlamentare kur ka qenë çështja e Këshillit të Evropës. Çka do të thotë ministri i ekonomisë për ndërmarrjet publike, për Trepshën, për Kekun, për postën? A mendon që neve na vjen mirë që punëtorët e postës nuk kanë rroga? Unë e pata pas me tani edhe një konfrontim në një protest, u pata dalë që i zavendës kryeministër. Mi, po nuk o që më ka ardhë mirë, asë për atë konfrontim që e kom posë, e asë të arshë që një që kanë problem për rogë. Qka kanë me thonë për 4 vjetë? Qka? Cilin leqë? Ku? Vëqë unë kisha posë dëshirë me mamon një temë në që ato me folë. Qka me folë më në për arsim? Moni me më zbënja e gore, dorat sak skandalëz për edukat seksuale edhe u mundë, ishin mjallon me bardë fajnë anë andej këndej. Para me no, lirohet një dorat sak që duhet të ishte udhërëfyës i ledzimit dhe edukimit për fëmit në shkolla filore, dhe aj dorat sak nuk e ledzën. Nuk e kështë kur kush, aj skandalëz, ka ja ledzëjsh a unë e vlautim, beso, mund vike marre, ka ja ledzëjsh a vlautim, që ka shkrujke, e lemo një fëmi, shëndetësi, që ka me thonë për shëndetësi, që ka me thonë për shëndetësi, që po janë një, 2-3 rastën, që e kesh, kur ke beka, që e patë operacionin e ortopedi, e këshim bo një pjesë kogja bukur, për ja pranë e ishto, pa këthemi pak të flasim për elementet tjera, a ka, qka është ka ndodhë me listën esenciale, qka është ka ndodhë dhe të tëtë me problemet, me shërbime që dhinën që KUK, qështja tjetër, edhe një fjali edhe po e përfundoj në këtë pjesë të parë, kapja shtetit, le që ka ndodhë kapja shtetit se spjegova pak në qeveri, kapja e shtetit dhe ndikimin në shtet ka qenë me ligje, në sundim të ligjit, pas taj, vishponallat e shërbimi spitalor, klinik, universitar i Kosovës që është. Parameno, kanë kryu regulore që ja marin dhe gjitha përgjëtsit spitaleve rajonale, e largojnë spitalin rajonal pe të drejtës me qenë person juridik. Person juridik është edhe një ojë që, vetëm për dy arsye, me marë, me centralizu procesin e kontraktimit që i bjenë shqipë që,